Ish komandant i ushtrisë së çlirimtare të Kosovës Sali Mustafa është dënuar me 26 vjet burgim për akuzat për krim lufte. Gjykata speciale me seli në Hagë ka shpallur fajtor për akuzat për tortur, ndalim arbitrar dhe vrasje paligjshme, ndërka që shpallur i pafajshëm në akuzën për trajtim mizor. Para se të shqiptoj vendimin, kryetarja e trupit gjykues në gjykatën speciale, tha se nuk po gjykot UÇK-ja dhe as populli Kosovës. Gjyqtarja Mapje Veld Foglia tha se në emër të popullit të Kosovës, shpall fajtor ish pjestari në UÇK Sali Mustafën. Zot Mustafa, duke qënë se jeni shpallur fajtor për më shumë se një vepër penale, trupi gjykues ka përcaktuar nga një dënim më vete për se cilën vepër penale për të cilën është dhënë vendim, fajësie në bazë rregullës 164 të rregullores. Së pari do t'jap këto dënime më vete, e më pas, do të shqiptoj dënimin e njësuar për sjelljen tuaj kriminale në tërsi. Trupi gjykues ka përcaktuar dënim me 10 vjet burgim për krimin e luftës së ndalimit arbitrar, pika 1. Dënim me 22 vjet burgim për krimin e luftës së torturës, pika 3. Dhe dënim me 25 vjet burgim për krimin e luftës së vrasjes së paligjshme, pika 4. Trupi gjykues ju dënon me vendim të njësuar me 26 vjet burgim në të cilën llogaritet koha e kaluar në paraburgim. Gjyqtarja e gjykatës speciale ka thënë se dëshmitarët e prokurorit të specializuar ishin dëshmi të besueshme dhe të mbështetura. Si pasaj, të ndalurit në zlash mbajtën në kushtet të mjerueshme nga BIA, njësi e UÇK-s që funksionon të kryesisht në Prishtinë dhe rrethin. Emri BIA u bën e shenjë respektit të heronjve Bahri Fazliu, Ilir Konushevci dhe Agron Ramani. Mustafa është arrestuar dhe më pas është transferuar në njësinë e paraburgimit të gjykatës speciale më 24 shtator të vitit 2020. Procesi gjyqësor ka nisur më 15 shtator të vitit 2021 dhe në të kanë marrë pjesë 29 dëshmitar, 14 të zyrës së prokurorit të specializuar dhe 15 të mbrojtjes. Aty përfshihen edhe 8 viktima që kanë dhënë dëshmitë e tyre.